Përshëndetje miqtë e emisionit tonë në ritmi qytetit. Sot jam në një vend që ju do ta shijoni maksimum sepse kam afër me një djalosh që merret me kuzhinën, është një super kuzhinier dhe un kam nderin që ta intervistoj sot sepse ka fituar aq shumë çmime sa s'ka. Është një kuzhinier alla Nusret, siç e quajnë gjithë famshmin kuzhinierin turk që ka bërë namin dhe vazhdon të bëjë namin me përgatitjet e tij të papara nëpër botë, por edhe ne kemi atë Nusretin ton. Kam Isa Kamberin afër me, një djalosh që erdhi nga Austria për të vazhduar ëndrrën e tij aty ku e ka origjinën, nga Shkupi. Përshëndetje Isa. Përshëndetje Arjan. Faleminderit për ftesën, për ardhjen, për mundin që keni bërë këtu të vini te ne. Ne të ti jemi seher familjarisht, ndjemi diqy shumë të afërt, edhe më bëtë shumë qefi kur në thretin e mision në respekton edhe të respektojmë jashtë zakonisht. Faleminderit shumë, e njëta gjë edhe për mua karshi jush. Si që apa emisionin, e apa duke të prezentuar si një kuzhinier, unë të kam pas në emisionet e mija para disa kosh, si një kuzhinier thjesht që shpegonëshe ushimin, po si Isak të flasësh për veten, tashmë ti ke fiduar dhe në një shoqat kuzhinierës mos gabofsha duke fituar çmime, shumë nga ata që më nashojnë këtë momentin base edhe nuk e din që ka një shoqat kuzhinierës, por ti këto çmime nuk i ke marrë vetëm tu, i ke marrë edhe në Austri, në diaspor, kur ke qënë atje dhe e ke vazhduar traditën edhe sot edhe kësaj dite. Më trego pak më shumë për veten, si nisi gjithë kjo pjesa e kuzhinës, se është një gjë tepër e bukur edhe shumë që na shohin këto momente. Çdo kush nga ne ka qef ndonjëherë edhe të eksperimentojë të shtëpia me kuzhinën. Më trego pak si nisi gjithë kjo dashuri për kuzhinën nga ana jote. Arjan, ne siç e thekë edhe ti, kemi jetu gjatë kohë në Austri. Domethënë jemi rrit atje. Edhe fillova të punoj si kuzhinier, qysh në moshën e re, në moshën 15-16 vjeçare, çështoj. Edhe më pëlqente puna, se zakonisht e bësha me qef. Edhe kam punu atje në hotelet ndryshme, në qendër skimi, në Salzburg, në qytet, në Salzburgët, pa loj hotele. Është një sen kuzhina që, si që din shumë njerës, kuzhina nuk ka fund. Dhe më pëlqena jo, inspirimi, ajo ideat, sene, po këtu tash kemi edhe atje ku marrës disa çmime, diploma nga lloj-lloj kuzhinier botëror, them evropian, po edhe botëror. Pastaj kemi ardhur edhe këtu, u zhvendosëm, familjarisht këtu në vendlindje. Shumica e njerëzve se kuptojnë pse, për shkak t'lesh Evropën, t'vish këtu, Balkan. Po s'mundet kur kush me kuptu pa e përjetu. Une këtu jam shumë e qef, edhe shqyrë ma mundoj Zotit hapi lokalin tim këtu në Shkup, edhe jemi plus me një shoqat kuzhinjerve këtu në Maqedoni, MMCC është, i bje Multietnik Culinary Chefs of Macedonia. Jemi kuzhinjer të mëdhej, ka kuzhinjer që kanë lokale, restoranet veta, kuzhinjer të njofshëm të Macedonisë, kemi qenë edhe në përgara, në tërë Balkanin, do me thonë Bosnia, në Kroaci, në Sloveni, edhe në Rumuni. Të gjitha këto zakonisht kemi marë, si tim kemi marë medalje të arta, dhe më pëlqen Shkupi, më pëlqen vendlindja. Do me thonë, une për vete thamë, më mirë se Shkupi nuk ka, dhe për atë jemi këthyrë këtu familjarisht, edhe si jam pishman hiq. Tani, diçka interesante është që vllai jot është këngëtar, Adnani. E ke provuar ti ndonjëherë ti ishe këngëtar apo ti ke pas me njëherë një kaje tjetër? A keni provuar ti të shtëpia të ndoni bashkë, a kur mlidheni ndonjëherë me familjarët?
Ne kur mlidhemi me familjarët, kështu kur jemi familjarisht, kur të bëjmë, domethënë kur kemi ndaj festë cene familjare, zakonisht kënojmë bashk. Edhe kur kemi qenë në moshën shumë të re, Adnani domethënë ka pas të lindur. Ai Pencë Vogjlim ka këndu. Po që erdhë koha ta merr këtë punë me seriozitet edhe u bë profesional këngëtar. Mu me të kuzhina, po me gjithse edhe Adnani me profesion është plus kuzhinjer. Të me thonë ka... Që, pas ka diçka ekstra? Po, edhe Adnani është plus kuzhinjer, shka e ka dhe e shumë diploma, shumë mirë njohje, edhe shumë i sukses shumë, po këngë një adeshti ma shumë, edhe vazhdoj me këngë, edhe unë mbeta në kuzhinë. Po, si do qoftë... Mi knaqër me kuzhinë. Jam mi knaqër me këtë punë që e bëj. Edhe bëjnë që. Unë shof diçka tepër interesante, ndë njerë edhe kameramani mund të makabi, që këto copat e mishit, që për momentin i kemi në përpjata, po, janë gjalla. Nuk janë të bëra, kemi servuar disa gjëra në tavolin, salat, edhe këto copat e mishit që janë gjalla. Tani, ma shpego pak qarë është këtë gjëja këtu që ma ke vënë mbi tavolinë, t'i tregojmë edhe pak më shumë gjithë shikuesve, se normale që ka gjëra që janë interesante, edhe një kuzhinier si ty që të t'i vëj pjatat tu, të pa bëra, të mi bëj këtu në qast, akoma s'kisha asur që këshumë bëhet qefi. Arjan, ne tash e tutje, do me thamë për sezonën e re tash, për sezonën veror, kemi vendosë normal me ndimën Adnanit, pak, sa ka ko, do të bëjmë disa specialitete të reja këtu në lokalin tonë, do të bëjmë shumë sene ma interesante, do të kultivojmë pak më shumë kuzhinën evropiane, normal, kombinim me kuzhinën tonë tradicionale, sepse na kemi kuzhinë... Po ti këtë gjë e ke pas bërë edhe më përpara, apo jo? Jo, këtë specialitet nuk e kemi pas për parë. Jo, thon... flasë ti si Adnan, po, si Isak, më falë, se më shkovi mëndja të Adnani. Këto do të... Ne zakonisht kemi ideja të reja, ideja të ndryshme, shka i provojmë edhe me mendimin tonë ulmi i bisedojmë. Po, si do qoftë këtu, e kemi një loj... Çfarë është kjo? Për t'i sjellim gjithë shikuesit. Kjo është fondu mishi, sepse kemi ka edhe fondu me lloja djathi, ka edhe fondu frutash që bën me çokoladë. Kjo është për shembull janë dy lloje të mishit. Ka mundësi edhe me më shumë lloje të bëhet. Kjo është për shembull biftek, kjo është ramstek. Janë tri lloje sose ndryshme. Edhe këto bëhen këtu në vaj, që i kemi këtu për para, edhe e shiojmë, do me thonë, e pregadisim vetë. Do me thonë, pas kam ra dhe mu rasti sot që ta provoj të. Po, pa tjetër. Edhe do ta bëjmë këto tash këtu edhe në restoranin tonë, edhe do ta provojmë tash se bashkës. Të do bëjmë direkt këtu, në tavolinë, me... Mund ta provojmë. Mund të provojmë diçka. Kemi këtu birune kështu të ndryshme. Po, edhe unë mund ta kap vetë. E kap. Një nga një, a? Një nga një, po. Një nga një. Edhe e vërë këtu mbrenda. Vetëm e mbajk, e lejkë shu? Po, e lejkë shu. A e bëhet vetë? Po. Për afërsisht të më varët se si e do të pjekun. A e do shumë të pjekun, sikur që kemi medium, a kemi shumë ma pak të pjekun. Për afërsisht sa mund të shkoj një këshu që ta bëj gati? Po më varët, që për shembol kjo është varët si e hanë mishi. Po, sa të skuqër e do? Po, unë e du shumë pak. Ti e do shumë pak? Unë e du shumë pak. Kjo, do me thonë, për afërsisht, ajo e imja. U bo gati. Do me thonë shumë... U bo gati. Unë që e du më shumë, dhe ta le dhe pak. Ti që e du më shumë, e do më pak. Unë dhe ta le dhe pak. Kemi kombinime, shembol, me salat, me asi. Kjo është një porcion për dy persona. Po, kjo që thojmë, është ajo shpreje kuzhinës, që thojnë ala minut kjo nuk bëhet, duhet të rezervohet në telefon, se kjo ka pak pun. Edhe kjo është sen për qef, do me thonë. Kjo është gjë për qef. Gjë që, jo me thonë të shkojmë gopem, po të shkojmë për qef. Po, të kalim kohën. Të kalim kohën, të hamë shimin. E tani,
Është gati. Armenia, edhe edhe për mua është gati. Edhe për ti është gati. Tani merret dhe mund të bëhet me çfarëdo lloj sosi. Është ti për shembë kit. Vetëm djeks nuk duan. Djeks është i mesmi. I mesmi. Do të thonë kemi kështu. Kemi sos verdball, kemi chili dhe tatar. Edhe mu merr atë shijen. Po, e merr shijen cëllën e dush. Unë ta provoj. E di që shumë për atyre që na shohin këto momente. Dhe i bëj pa gizili, siç i themi ne tani. Tani më ka rastin. Këtë vinë edhe ta. Po. Shijojnë vet. Po mund ta bësh edhe në shtëpi këtë gjë apo jo? Mund ta bësh. Mund blej, mblejnë një këtë pajisje të tillë. Këto pajisje e kum marr në Austri që po, besoj duhet të ketë edhe këtu apo jo. Ma mermenja që po, po, po nuk jam, nuk e di. Nuk e di, po tani kjo është një pajisje që ka vajin e nxehtë apo jo? Po, është i vajë, ka vajin e nxehtë edhe mes rrymës. Dgjoj, vallai, ne shqiptarët jemi më shumë që për erë i arnojm gjërat. Marrimi të nxehtë e bëjmë vajin e lëm aty të nxehtë fare edhe. Kjo e koni sent mirë që po, që e kam. Po, po. Apo kuptoj. Ne vetë do e kalojmë ashtu pa mac. Kemi çfarë me të shtëpia. Qofse të kemi edhe ta provojmë. E mrekullueshme. E mrekullueshme. E. Do të thonë që si sene do të kemi tash tarmën. Po. Shumë e mirë. Edhe një shije pa parë nxehtë. Besoj se kjo e ftof edhe pak kur e bëm me këtë. I jep atë. Janë këto piruna special që i dhën brenda dhe i sill pak që ta kemi. E ftof edhe normale që vjen në një mënyrë. Kemi sallatën, domethënë verës. Dgjoj, ne i shohim këto gjëra. Po në këtë miniatur besoj se për tani për verës mund ta hajmë. Me kaq me sasi të vogël se verës sikur mishi sikur të rëndon apo jo. Ashtu, po për atë e kum vendosur këtu vetëm dy lloje të mishit, copa të vogla. Shembull ne mos e rëndojmë edhe sidomos në kohën e verës. Kemi më shumë sallata, zakonisht çipsa. Kohën e verës, ç'a mund të shkoj edhe për shikuesit mund t'i bëjnë edhe në shtëpi. Mund të tregojmë disa gjëra. Që ja, mund t'ja sugjeroje. Zakonisht verës ushqimet leta. Ushqimet normal. Me çfarë fillojnë? Preferohet një mëngjes, një drek. Preferohet shembull sallata shumë. Do të thoj ka lloj-lloj ndryshme të sallatave. Ka shembull mund të ceki shumë lloje. Rukola sallata është një shumë sallatë e mirë preferuar me tulifar lloje të përgatitjes, vitamine, pastaj është për shembull edhe sosin për sallat, kemi balsamico, ka është një i mirë vajulliri. Vajulliri duhet ta përdorim gjithë besoj se sepse është gjithë është një send që është edhe i shnetshëm po edhe i lezetshëm. Edhe kështu me radhë, ujë dihet do të pim më shumë ti. Më shumë ujë. Ujë pa gaz. Ujë pa gaz, zakonisht pa gaz. Pa gaz. Verës që verës se sikur ne çikim se këtë ujë me limon normal harxojm shumë litrohemi edhe po, normal që po, duhet gjë të pim shumë. Kjo është domethënë një lloj ushqimi që mundem ne të ulemi këtu dhe të kalojmë një kohë. Një orë e më shumë edhe të kohën. Kjo është duke bërë muhabet. Duke bërë muhabet, duke ngrënë kapak. Edhe nuk tranon për shembull sikur që ulesh edhe han për shembull 5 minuta, mos 5 minuta thu, oh, mbarova. U lodha. Kot s'ka fituar tërdo çmime këtë djalë. Kot s'është aty ku është dhe prandaj edhe un kam për erë dëshirë. Shive sa gjë e bukur, sa gjë e interesante, një gjë që ju mësoj edhe juve, shikuesve tan, që mund ta bëjnë edhe në shtëpi shumë kollaj, mundën. Kjo ne zakonisht për shembull ne shqiptarët zakonisht këto i marrim kur shkojmë Vikend. Dikun i bëjmë zgarë. Po, i bëjmë zgarë sene. Këtu i bëjmë copat vogla dhe i kalojmë, muim ti ka ta kalojmë këtu një orë edhe edhe bëjmë muhabet edhe duke ngrën kapak. Shumë interesant se nuk i bën edhe duart pisit. Jo. Po thjesht iman aty mund të shohësh edhe letra verës, edhe të naqesh. Domethënë është ushqim i lehtë edhe sidomos për verës është shumë interesant. Shumë interesant. Unë prandaj e bëra këtë thyrjen se doja edhe të pyesja. Doja edhe çifja diçka interesante që për herë ti nuk ndalesh duke sjell gjëra interesante sepse një kuzhinier i mirë për mendimin tim është mirë të shpikë edhe gjëra vet apo jo? Kjo është art në vete, kuzhina është art apo jo? Të thash edhe më herët, kuzhina s'ka kufi, domethënë kuzhina s'ka fund. Kjo është art, kjo kuzhina e bën një gjë që ti automatikisht tjetrën me bë. S'munësh kurrë në kuzhinë me thonë që ej, unë i di tash
krejt gjërat, edhe mbaroj. Mbarojmë nuk ka këtu. Do me thonë, zakonisht del diçka e re, të bjen diçka në mend, normal, dush me pas interesim. Sidomos tash është shumë lehtë interneti, sene, Facebook, rrjetet sociale. Do me thonë, është e lehtë, po duhet këtë interesim. Interesimi na vynë, na mungon pak në rini këto në Shkup, po do hecim për para. Të tash zoti do hecim për para. Ma mërmenja që po. Isak, tani në gjithë botën njerëzit punojnë shumë të marketingu, si qofshin futbolista, si qofshin këngëtar, po edhe guzhënjer, kemi shumë budin konkret, është Nusret, është një nga guzhënjerët më të famshëm, që thjesht me atë gjën që bën këshu, tani unë si kam provu ushqimet aty, po sado, ajo gjëja këtu i ka dhënë një plus aty, nuk e di se sa të mira i bën gjërat, po thjesht me atë ai ka marrë një ofë të madh botror. Dhe kjo është pjesë e një marketingu të zhduar nga ai, po edhe nga shumë njerëz tjerë që zgjedhin bëjnë të lloj marketingu. Ti a mendon që pse jo edhe guzhënjerët shqiptar mund të bëjnë një farë marketingu në një lloj mënyre tjetër mbase, që të afrojnë dhe të afirmojnë edhe veten, të afrojnë edhe klientelet, po edhe normale që të afirmojnë veten edhe më gjërë. A mendon se duhet më shumë marketing në vetë vete, në kohën e sotme, i të qënit, jo thjesht një guzhënjerë, se shumica njerëzve, guzhënjerët i di me barkë të malë, edhe pa flok. Mos na i marri për tërës asë një guzhënjerit. Po, ashtu. Ajo është zakonisht... Po sot, guzhënjerit... Zakonisht, kur ti thejmë, unë e dikujnat që jam guzhënjer në këshyri një herë. Shef njerë. Thonë, okej, nëse je guzhënjer, së mundësh më konë guzhënjeri mirë, se... Të ishte ditë guzhënjim tash. Shumë peshë, të më thonë pak. Arjan, marketingu në kohën e sotit, është shumë dhe me thanësi. Si shembol që more Nusretin, a i ka bo shumë emër në tërë botën. Është një send për shembol që ka zbulu a i edhe me atë send tash u bo njeri kuzhinjer shumë i famshëm. Me gjithë se, sa e di one, nuk është bashkë kuzhinjer në sreti, po... është tjetër njeri, a i thjesht e ka të zingjirin e emrin... E ka zingjirin e emrin, e ka formu emrin e vetë dhe... Vazhdon ta kultivoj. Ta firmoj, ta shpërndaj, marketingun e ka jashtëzakon të fort, për shka edhe ne jo, normalisht që po. Unë e tregoj... Ka ndryshu kua, atë dhe thoja. Ka ndryshu kua, që ajo është për shembol, si ka mujtë Nusreti tjetë i njofë shumë, do me thonë, tër botën, rjetët sociale, shumë e thjeshtë, marketingu, po pse edhe ne jo, normal, duhet mundohemi, duhet ta gjejmë vetën ku dikon, faktikisht unë e për vete, kam qenë shumë i ngarkuar me punë, si që tave ma herët, me lokalin, tani kemi ardhë, do me thonë, një shtetë, shka se kemi njoftë sa duhet, edhe nuk kam pas kohë të mërmi shumë me marketingë me kësisene. Po tash, mas 4 viteve, mas jemi këtu, do të mundohemi maksimumin, tash frytëzojmë edhe në për marketingë, për SEO, edhe shka konu sreti që s'kemi ne. E vërtet është. Unë e kapa thjesht guzhënjerin se guzhënjer, dhe normale që pse jo edhe guzhënjerët shqiptar të bëjnë diçka tjetë. Unë do kaloj pak edhe tek pjesa e shoqatës, keni marrë shumë shmime, ishim pak në fillim të intervistës tek ajo pjesë, folëm për atë pjesë, është një shoqatë guzhënjerës, a mund të vi kushdoj edhe të futet tek shoqata ju e guzhënjerëve, apo jo? Jo, bashkë gjithkush duhet këtë aprovoj punën, normal, mundet si me profesion guzhënjerë, ka mundësi me ardhë, po më varët të nëse sa i haftosht, sepse ka për shembol shumë kuzhinjerë të njofë shumë, mund të cek me emna si për shembol është Mark de Jong,
shka është një njeri nga Belgjika dhe është e ka rast të njëjtë si unë, u kthye edhe ai tash Maqedoni, është kuzhinier i famshëm këtu te ne. Ka shumë e shumë tjerë, Nikola Mishkovski, janë të më thonë kuzhinjere shumë të mirë dhe provoj të punë gjatë, sidomos me... Që jeni së bashku në këtë shoqatave. Që jeni bashku me, së bashku në këtë shoqatë, po kush ka dëshirë përse jo. Ne, për shembol, edhe une këm cek këtë zdisa herë, kam dëshirën më të madhe që me mujtë të hapi një shkollë kuzhinës ose gastronomisë përgjithsisht, këtu ka pjesa jonë në gjuhën Shqipe sidomos, sa ka me pas sigurisht shumë kërkesa, po për fat keq nuk është ajo gjë hala, mungon. Po e rëndësishme është që ti e ke një ide, e ke një ëndër tënde dhe unë shpresoj se ti do e realizosh, e ke treguar veten që gjërat që ke dashur ke realizuar. Unë të falenderoj shumë Isak dhe shpresoj të fitosh akoma më shumë çmime nëpër ato organizimet e mëdha që bëhen edhe jashtë, por edhe brenda Maqedonisë dhe pse jo të flasim prapë për kulinarinë, flasim përsëri për ushqimet, sepse ne njerëzit fundi a fundit kemi dëshirë që dim më shumë nga kulinaria dhe si taj më shëndesëm edhe shumë gjëra tjera. Faleminderit shumë që ishe në emisionin tim. Faleminderit edhe për juve, ishte kënaqësi.